Derisa dhjetra lejlek në ditën e pranverës e përfunduan shtektimin në qerdhët e tyre, është një tjetër që nuk ka shtektuar asnjëherë. Ai e priti këtë ditë të ringjalljes së natyrës në oborrin e familjes Dibra në fshatin Surqin të Ferizajt. Krye familjari Nazmi Dibra tha se këtë lejlek e ka rritur që kur ishte zog dhe për 2 vite është kujdesur për të sikur të ishte antari familjes së tij. Madje fëmijët janë kujdesur edhe për emrin e tij, duke e mëruar në bazë të mbiemrit të tyre, Dibran. Leleku sirte ka rapej shtëpisë vet ku e kanë pas poshtë, edhe kena marrë si zog i vogël kur i pulav, edhe kena rritë lelekin me vohe, me gjizë edhe me mesh. Deri sa o bo me hongër kështu vet. Kur o rrit leleku, tani kemi qitë ushqim kështu, çka ka mina edhe kjo han, me bok, me kalamoç, me çka gjon kështu natyra e han. Edhe sa i përket për gjatë dimnit, dy dimna i ka kalu deri me sot këtu te une. Vitin e parë ka fjetën në shtollën e gjonve, këtu. Në qitë vitin e dytë e ka kalu te shupa e najlonit atje. Unë konsideroj vetin shumë i kënaqur ku kanë gjetë shpinit, ven, më shtim unë midis, njerë kënena, e kanë marru shtëpinë e vetë, të ne kanë marru në tona, unë e kanë marru midis disit. Unë jam i kënaqur për këtë shpinit që më kanë qitë unë midis disit. Ndërsa në fshatin tërn, një lejlek po bën udhëtimin e tij të fundit në kërkim të qerdhës e cila ishte shkatërruar. E banorët e fshatit Muzeqin kishin dalur ta presin këtë zog shtektar. Madje plaku 80 vjeçar i këtij fshati, Jakub Shahini, brengoset pse po vonohet ardhja e tij, derisa thot se nuk mban mend që ka pasur pranverë pa ardhje të lejlekut. Se dy kohë që aty s'ka pas kërkon. Kohë s'ta lejlek s'ka met për me. Kohë ata zajt e ri që jenë rritë këto, që aty në jenë të orë, ata thirë. Se ata jenë vjetru, no ata nuk kanë thirë që të ka, sigurit. Pas ndryshimeve të mëdhat që kanë ngjarë në ambientin ton, prerje së lisave dhe plepave, lejlekët qerdhët e tyre kanë filluar të ndërtojnë mbi lart përques, apo gjetiu. Mbase kjo fole në majën e kupolës së xhamisë në Muzeqin është më e çuditshmja që i kishte përballuar dimrit dhe errërave në pritje të Zotit të saj. Po, zakonisht gjithsej kemi prit knash kur e ardhe leki, kemi kon pritje edhe sot e pritmi për më orë, ora 11. Qysh më mërmenja sa shto mu e vjen. Për pora ka ardhe, po ose që nun të tërkon. E nuk vjen se jënë prej drojt jënë prej, tashti vjen gjami. Jënë prej ata drojt e maj dhe vjen gjami, vjen. E sot pëpritmi që ordhen e ti. Derisa këta banori pristin lejlekët, Nazmi Dibra tregon rëfimin e vjetër se si para ardhësit, duke gatuar bukën e lejlekut, i kanë mirë pritur trashëgimtarët e zogut shtektar që çdo vit vjen në të njëjtin vend. Pe të pove, kom dhe gju se kur kanë mbri lelekt në venin të në këto, në shatin sërqin, gjyshe tona, ose nona tona, ja kanë pjeka një pugoqe edhe ja kanë qitë para se me mbri një 3-4 orë. Po sot kanë bon ndryshime, nuk mujmi me ditë saksisht me cilën ditë po vinë, se 5-22-tit dhe 28-tin, është e pa mosh me pa mbri, a mos cilën ditë mujmi me mbri, nuk mujna me ditë. Thuhet se aty ku i prishet qerdhja, lejlekët nuk kthehen më. Në komunën tonë janë prishur disa qerdhe të tilla, e një rrezik i tillë e pret edhe lisin karakteristik në fshatin Loshkobare, në të cilin me dekada krijojnë familje lejlekët shtegëtar. Është momenti i fundit që komuna të marrë përsipër që ta fusë në mbrojtje këtë trashëgimi natyrore dhe të ruhet ky ritual i ardhjes së lejlekëve.